nderuar qytetar, një mirënjohje e jashtëzakonshme për gjithë qytetarët e Tiranës që vinë në këtë protestë e cila shënon një rekord evropian. Kjo është protesta e 13 e cila bëhet përpara zyrës së një kryebashkiaku në Europë, përpara zyrës së një hajduti i cili jo vetëm ka hyrë në historinë e këtij qyteti si hajduti më i madh i taksave dhe i votave që ka patur ndonjëherë ky qytet, por me talljen që ai po i bën spakut, me poshtrimin që po i bën çdo ditë Altin Dumanit personalisht, ky njeri ka hyrë në historinë tonë si personi që ka shkelur me këmbë dhe ka rrëzuar reformën drejtësi. Pse mishtemi? E dëgjuat para pak javësh thot që takova kolegët e mi në spak. Në fakt, me sjelljen e tyre, Altin Dumani, Dritan Premçi, prokurorët e spakut, hetus të BKS, po tregojnë se janë punon një stujtësiell si Tiranës, kanalizimeve, dhe nuk janë prokuror. Jam vartës të Rion Veliajt dhe nuk janë prokuror. Qarë prisni më shumë? Këtë javë keni parë se si e Rion Veliaj, parate taksa paguesve, ja qonë gruas ti, ja qonë bajës gruas ti. Keni parë një kalzim të ri nga ana Partisë Demokratike për atë studim në famshëm të IMC-s, që Rion Veliaj paguan sot pëthuaj tre fishin e studimit Bankës Botërore, dhe qarë pret ma Altin Dumani. Altin, dil deklaro, ose lexon saatin e ujtë, aty ku punon, ose je prokuror i shtetit. Ka 170 ditë kryetari opozitës që ndodhet në arrest pa fakte, pa prova, pa akuzë. Ndërkohë, një bandit si Rion Veliaj, një hajdut ordiner, një plesh xhoxhërore, një njeri i cili vjet në 14 maj krenohej me shtabin e tij elektoral, ku i ke sot drejtuesit e fushatës e Rion Veliaj, ku e ke Mariglen Qaton, Redi Mollën, Taulan Tushën, Eglantina Zërën, ku i ke pjesën tjetër, Kacidhen, ku e ke, Herion Rapajn, ku e ke, Ben Malokun, ku e ke, Pamerakar Ben Maloku, bridhje gjykatave para dy javësh për t'intimiduar gjyqtarët për vulën edhe logon e Partisë Demokratike, po nga demokratët do t'a marrësh përgjigjen, nga demokratët e Tiranës e gjithë Shqipërisë, ti dhe e gjithë shpura jote. Arlin Askën, gjoba gjiu nëmër një Tiranës, ku e ke? Pse nuk delë Rion Veliajt krenohet me shtabin e ti elektoral? I japim fjallën gjithë qyetarve që vinë mbështesin këtë kauz, që ne nuk do të rishemi, sa do që të ketë presion, sa do që mediat që censurojnë protest në opozitës dhe t'japin lajme në faqet kryesore dhe në edicionet kryesore. Kur Rion Veliajt shkon dhe bënë si kur mbjell një pemë, ne këtu do jemi. Erion Veliaj, këtë radh sharra ka ngelur në gosht. Partia Demokratike nuk shitet. Sali Berisha nuk kompromentohet. Demokratët nuk dorëzohen. Ne kësaj kauze do t'i shkojmë deri në fund. Në javën e vim i premtoj qytetarëve sa do të nxehta të jenë temperaturat. Të nxehta dhe përvoluese do të jenë edhe dokumentat e reja. Nëse ka një tentativë të spakut, nëse ka një tentativë të spakut për të amnistuar Erion Veliajn, pa merak se kemi dokumenta, ta mbajmë çështjen hapur sa të doni ju. Ne këtë çështje nuk e dorëzojmë. Erion Veliaj për vjedhjen që i ka bërë qyteti Tiranës, për shpopullimin që po i bën Tiranës, për betonizimin që i ka bërë Tiranës, për faktin që si i pa fytyrë quan shpellar qytetarët e Unazës së Re, ku ndërkohë ka lënë 70.000 banor pa një çerdhe, pa një kopsh, pa një shkollë, dhe ky ordiner ka kurajon, del dhe anatemon, tall për çmon qytetarët e Tiranës. Nderuar qytetar, përveç se është një hajdut, është një zdroms, një ordiner i pashoq, një njeri i cili nëse Edi Rama i heqë shikimin për 24 orë, i mbaron karriera politike. Ky është Rion Veliaj, një mbeturin njerëzore, i cili do marri përgjigjen për këtë që i ka bërë Tiranës, për faktin që ka shëmbur teatrin kombëtar me rekwizitet brënda, me njerëz brënda në kulmin e pandemisë, për faktin që ka betonizuar dhe shpërfytyruar Tiranën, për faktin që Tirana sot është e pabanueshme,
për faktin që trafiku në Tiranë është i padurueshëm. Ajri që ne thithim është më i ndotur se kur. Nderuar qytetar, një njoftim bëj sërish sot nga këtu. Jemi në prag të kolapsit mjedisor në lanfillin e Sharrës. Për shkak të vjedhjes, makuterisë dhe babzisë së Erjon Veliajt. Sot që ne flasim në lanfillin e Sharrës nuk ka më vend të lirë për të depozituar mbetjet. Dhe në vend që bashkia, qeveria, shteti të merret me këtë çështje, ata çfarë bëjnë? Vetëm para dy javësh kanë paguar 1 milion euro incineratorin e Tiranës që nuk ekziston. Dhe çfarë bën prokurori Premçi, Altin Dumani dhe Spaku? Thonë ne nuk ndalojmë kontratën sepse mund ta humbim në arbitrazh. Po shkoni arrestoni Erjon Veliajn për beketin. SMS-t e cilit na kushtuan 200 milion euro kur u mbyll televizioni beketit. Dhe për çfarë u mbyll ai televizion? Sepse pasqyroi dasmën e Erjon Veliajt në Kala që kushtonte 500 milion lekë. Dashur qytetar, pyetja është, ku i gjeti Erjon Veliajt 500 milion lekë për të bërë dasmën? Përgjigja e tij epike, tallse, fyese për çdo qytetar shqiptar ishte: mamaja ime me kursimet e pensionit pagoj dasmën time. Po a ka tallje më të madhe se kjo? A ka përdorim më ordiner se ky ti bësh mamas tënde? O i paftyr, hajde këtu përballu me njerëzit. Është java e 13 që e ke rrethuar derën e bashkisë Tiranë me zinxhir. Nëse mendon se qershori, korriku, europiani, temperaturat e nxehta, ne do të na bëjmë të tërhiqemi, llogarit i ke bërë gabim. Ti nga ajo zyrë do dalësh prej zhenesh, sepse ashtu e meriton. Do shkosh para drejtësisë me bizilligje në duar, sepse ashtu e meriton. Ti hajdut i votave, ti që ke blerë votën 200 euro në Tiranë, ti që s'ke lënë shpipje pa bërë për kundërshtarët e tu politik, ti që shkruaj e kablograme për Griseldën dikur, a e mbani mend, Griseldën, në 2011-ën, partnerin e ati që kishte 5 identitete, i dënuar për përdhunim në grup. A e mbani mend qarë shkruante? Partia Demokratike i kishte qarë barkun, e kishte detyruar për të abortuar. Dhe gjitha kjo ishe një histori vetëm në mendjen e smurt një individi si Erjon Veliajt. Ndaj, këti mashtruci, këti banditi, këti hajduti, Partia Demokratike, qytetarët e Tiranës do t'i japin përgjigjen e merituar. Unë i ftoj të gjithë qytetarët që si sot, edhe pse në kushtet vështira atmosferike, të mblidhemi sërish javën tjetër për të protestuar derisa ky hajdut të marrë përgjigjen e merituar dhe pa harruar kur një çështje që e kemi amanet. Ardit Gjoklajn, ne nuk e harrojmë. Javën tjetër shihemi sërish në protestë. Fitore, fitore, fitore!